Nuk kosh vetëm shopping. Shoppingin, kjo quhet shopping center, po shopping është në rend dytë, në rend parë është arktimi. Pasi qendra ka 240.000 metra katror, a vetëm qira dhënjë është 115.000. Dhe më thonë, ma shumë se gjysa e qendës është hapsira të lira. E para, e dyta, është kinemaja, maja madhe në Evropën një glindore, është në 15 sala, në nivellet më të lartë dhe të kolegjisë të fundit të kësaj lamis. E dyta është, përmeni edhe Alvaro Maheret, është dykon në mbi 19.000 metra katruhor, arktim, aktivitetet ndryshme, që asnëherë nuk ka pasë në Kosovë, të fillu nga e-karting, në më dhe në vetura elektrike, dhe 500 metra stajja të vëzitjes edhe aktivitetet shumë dryshe, që do të thotë Prishtina Mall është një qendër destinimi, jo vetëm për Prishtinën, është për gjithë Kosovën dhe një pjesë të lirë të rajonit. Që për Prishtina Mall du t'i kish minimum një 4-5 orë të mira për ta kalu ditën këtu. Të thotë jo vetëm për fëmi, po për të gjitha shtresat. Të më thonë edhe për fëmi, po edhe për të moshuar, po edhe për të ri, rini, kështu me radhë. Kështu që pse Prishtina e përdor 90% e qendrat hektare, e din që aktivitete qatë shumë nuk dohen në Prishtinë, ne kem jo shopping center, jo te kafe të vogla, kështu që tash kjo do e konkuron në një pjesë të mirë kësaj gjëre, në mënyrë pozitive, që njerëz ta kalojnë ditën me një vend që është ajri i pastër, komoditeti, parkingu, gjitha këto e bajnë një vend më atraktiv dhe normal që fund ditës gjithë përfitojnë. Edhe klienti, po një normal edhe biznesit. Gjatë procesit e ndërtimit, kanë qenë të evoluar 1.000-2.000 persona. Kurse permanent të punësuar, se këta që përmena jenë bërë pjesë në ndërtim, tani në menaxhimin e qendrës, e deri te menaxhimet e gjitha bizniseve mëna përmena qendrës, do e të kalon numrin 2.500 të punësuar në mënyrë permanente. Pa e përfshi të punësuarit indirekt, që jepin shërbime jashtë për Prishtina Malle. Kështu që punësuar ma shumë me një vend punës nuk ka në Kosovë, edhe investimi maj madhe privat që ka ndohë ndojherë në Balkanën e përëndimor që na gjindemi. Kështu që është investimi maj madhe privat. Faleminderit. Edhe cili pritet të jetë potenciali ekonomik i qendrës? Deri tash ka të rëgu mirë nga përvoja që ne faktikisht Kosovën e re këto 20 vitet e fundit, numrat çdo vit shkojnë duke u rritur. Normal që ne do të bëjmë shumë më mirë, diçka më ndryshe, që përveç klienturës ose qytetarëve të Kosovës që do i kem këtu, do i kem edhe qytetarë nga pjesë tjera, nga Shqipëria, nga Maqedonia, sidomos nga Maqedonia perëndimore, edhe pjesë tjera. Po nuk do të mos pas mundësi që njerëz me dalë, si kemi dalë edhe na vetë kemi harxhuar qytete të tjera ose shtete të tjera. Ideja është që kjo qendër të jetë një qendër destinimi për gjithë. Person që kjo sot do qetësohet, edhe normal kjo nuk ka qenë favorin tonë ose nuk është citata politike e Kosovë, nuk ka qenë favorin tonë kjo që ndodhe virin e Mitrovicës, edhe duke pa qenë ta përmenëm këtu, se kjo është realja, e dim që ata që nuk da dojnë neve në asolvojnë ekonomikisht, jo direkt, po imunon indirekt, edhe kjo gjithmonë kryon kësi probleme, po ne jemi jashtëzakonisht lumtur që qendra tilla, si ku kjo është e pa mundsh me muhap gjithë jetën kohë. Në edhe 5 vetë në kontë të shpija, problemi bojnë tavullin në ngur bufsh 5 vetë për i herë, një anë evaluat që gjithësore. Po, me rëndësi që 80% jenë të gatë shumë. Having 80% of the shops already leased, it means that we will have still novelty after the opening. Of course, we expect from this 80% to be open, but still there are more to come, and they will come, and for sure it's part of a shopping mall that we keep on providing novelty along the operation of the mall after and right after the opening. Nowadays, we are still, of course, working with the tenants, so they keep on doing their fit-out works. We are ready or almost ready from our part, and for sure our tenants will also be ready to provide whatever they have the better to our clients and to the market. What I can tell you is that
we are having already agreed, contracted and signed close to 80% of the number of shops. Along the way, our tour, we got to know some of the brands that will be here. Altogether, of course, we are somehow conditioned by some brands to disclose the number, but we have some examples. We will have Hamleys, for example. We will have Mr. Bricolage and some others that for sure will be revealed after the opening, and that will be surprising the market, as we expect.